Ja ku kemi një status të ndin. A, kjo është... Kjo është Albin Kurti. Ba shikojni fytyrën, shikojni krenarin, dignitetin. Është Albin Kurti poshtë në foto. Se mbaj më ndesh, kjo është një nga statuset e mia më të preferuar, megjithëse unë e kam bërë këtë status për një njeri që nuk është ndaj shumë thonjza në ideologji politike. Po. Por koha se aty statusi rezultoi që është pikërisht në fundi. Pra në atë moment mos gabojmë zoti Albin Kurti sapo ishte arrestuar në mes Prishtinës dhe ishte një pamje fantastike. Nuk e di nëse mund ta nxjerrë regjia plot. Është në mes Prishtinës, ka qenë janar, mos gabojmë së shkurt, binte bord në mes Prishtinës dhe ishte me një trike të thjeshtë. Dhe ata e kishin kapur dhe arrestuar pak a shumë si foto e jo, ja. Nuk është kjo, është një foto tjetër fakt. Se zoti Kurti është arrestuar shpesh dhe një lider opozite që të vjen pushtet, dhe mos të kone në situatën e Kosovës do të vinte vetëm përmes asaj qendrese. Prandaj këto opozitat që ka sot Kosova, me që fjala ka tre të tilla, nuk ngjisin. Edhe të treja bashk nuk e mundin dot dhe nuk e rrezojnë dot Albin Kurtin. Dhe kjo në fakt është fatkeqësi për mua, por gjithsesi mirë keq i kanë dhe ata numrat e vet. Me që jemi të Albini dhe të Kosova, se po kalu nga një pyetje tjetër, po me që se na doli aty. Këtë letën tërheqjen e Albinit në lidhje me këtë çështjen e dinarit, si e lexon? Është politike apo Albini po kupton domethënë që nuk mund të bëjë disa veprime, qofshin dhe të drejta, pa u konsultuar më përpara me amerikanët apo me Brukselin? Shiko. Kur them qofshin dhe të drejta, unë besoj fort domethënë që ky është një veprim i drejtë. Patjetër. Ne me Kurtin jemi. Vetëm se ka një gjë, zoti Kurti po tregon një mënyrë tre se si duhet negociuar apo se si duhet dëpruar me edhe qoftë edhe me alatet e tu. Sepse pra duhet tregoj dhëmbët në fillim dhe pastaj fillosh të jo dhëmbët, duhet nxjerrësh pa problemet që janë të fjetur aty, si kjo çështë dinarit, kishe dëgjuar në herti? Jo. Kupton? Me thënë drejtë, jo. Unë dija që aty është vetëm euro, por nuk e kisha dëgjuar pjesën e rrafë. Deri diku si ta mbaron pak të sasht. Ndoshta është për të kuptuar se këtu është edhe për të kuptuar dhe për të kërkuar dhe për të menduar se si duhet i kërkojmë ne liderat. Albin Kurti dhe Kosova Albin Kurti nuk është në situatën e vet më të mirë ekonomike, sepse zoti Kurti i ka stopuar të gjitha dhe di pse ka bërë këtë? Ka bërë si një masë prekaucionale për të ulur në maksimum korrupsionin dhe për të ridimensionuar të gjitha një raportet e institucioneve shtetërore me sektorin privat. Kjo ka dhënë kosto, por ndoshta në afat gjatë mund të jetë edhe një produkt i mirë, sepse sigurisht prodhon siguri ekonomike, prodhon administratë. Korrupsioni nuk do të zhdukët asnjëherë totalisht. Yeah, yes, por ama duhet vendosur ca rregulla se dreqit të hajnë më sigurisht që mund të ketë pagesat që nuk i zhduk dot, ata të turpshëm janë. Po duhet ketë standarde deri diku në shërbimet bazë. Duhet ketë limit, duhet ketë vedi që nëse ti e bën këtë, un jam një qeveri, një institucion që po të kapa un të rras në kokrë të burgut. Kushdo qofsh, i imi apo i atyre qofsh, sepse sot radhën e ka ish ministri i infrastrukturës së Palegaj, po që rezulton sipas një hetimi që nga 46 milionë euro që bën autostradë kishte çu 57. E kupton? Pra të bëjnë shaka ata, paguajnë më shtrenjtë se Haalandi, që është lojtari i Manchester City, e kishte fituar më të madhe ditore se vetëm Palegaj dhe sa afera korruptive që kanë ndodhur sidomos në qeveritë të tjera. Ai që po thoja për zotin Kurti është që nxorëm pa që unë s'kisha dëgjuar për çështën dinarit, po çfarë bën zoti Kurti? Zoti Kurti nxjerr pa probleme të cilat e dëmtojnë ekzistencën e shtetit të Kosovës për shkak të mekanizmave, për shkak të fitilave që Serbia ka injektuar prej kohësh në Kosovë, sidomos gjatë kohës së ish Jugosllavis, por edhe më mbrapa, dhe zoti Kurti është duke munduar pikërisht të heqë pak nga pak këto, si më thon, këto fitile që sa herë aktivizojnë ndezin zjarrin brenda Kosovës për të siguruar, si më thon, në afat gjatë një ekzistencë sa më të paqësore të shtetit të Kosovës, pra, edhe gjithë ata që janë aty. E njëjta gjë ndodhi me targat. Çfarë ndodhi? E bëri betejën, e kërcënuan Albin Kurtin që do të shpallim në gratat. Ndryshuan targat. Ran qetësi, nuk e dëgjuar më çështë targash ti. Po kshu me çështën e reciprocitetit, po kshu me njëjën e diplomave, Mes edhe më besoni, të paktën kam pasur një komunikim me zotin Kurti vjet në parë se ndodhin incidentet në veri të Kosovës. Jo unë personalisht, ne ishim një grup gazetarësh me të drejtën dhe kam parë njëri i cili ishte shumë i qartë dhe i vetëdijshëm për mënyrën si duhet negociuar, për rreziqet e problemeve që kishte Kosova dhe pa diskutim edhe me planet e zgjidhjeve, të cilat në sot mund duken si tërheqje, por nesër ama
mund të shkojnë dhe deri tani betejë pak nga pak i ka fituar Zoti Kurti. Po si ishin reagimin e SBA-s kundrejt veprimit të Dinarit dhe tani kemi një tërheqje deri diku të qeverisë së Kosovës. Dhe a shihni ke Kurti disa nota populisti tip Giorgia Meloni në Itali? Shiko, unë për Giorgia Meloni me të drejtën ndonjëherë është për të kuptuar se si veprojnë njerëzit, duhet të shikosh në rrjetet sociale. Dhe po ta shikon, po ta ndiqni zonjën Meloni në rrjetet sociale, shikoni domthonjë që unë shikoj një kryeminist që nuk duhet të parajgjykoj, unë jam filo italian par excellence, me të drejtën dhe Italia gjithmonë ka qenë në zemrën time, por e konsideroj si një atë të dytë. Zonja Meloni i drejtoi italianëve siç mund drejtohet, si më thon, një adoleshente, një njeriu, si më thon, që nuk e konsideron. Ose e trajton shumë kështu, po kjo është. Soni ju, por ata e besuan Melonin dhe Meloni sot është. Nuk besoj Melonin. Le problemi ishte gjetur. Është, shiko, politika nuk është sot për nesër, po un po them atë, meqë mbytë bëre krahasimet. Më besoni, krahasimet nuk qëndrojnë as pak me njëra tjetrën. Zonja është shumë populiste, është shumë artikuluar, shumë astute dhe shumë dinake për të goditur dhe për të qëmtuar, por po ka Kurti para zgjedhjeve si të duket. Sepse ajo u fut për shkak si një ultra e djathtë në gardë. Tani ka dalë majtë. Tashmë po shkon drejt të majtës sepse vetë sistemi të dikton se ku duhet shkosh. Sepse vetë sistemi tërësi është i tillë. Zoti Kurti nuk u fut si ai që nuk është. Zoti Kurti tha un jam i majtë. Dikur e nisi si marksist, pastaj shkoi drejt majtës, por qëndron ke majta sepse për shembull Zoti Kurti siç ka thënë dhe vet besonte ka ai quhet socialdemokracia skandinave. Që koha ka treguar që edhe atje është mirë, po dhe mund të ketë problemet e veta, por kjo është tjetër çështje. Pra, po mënyra, po kultivimi dhe mënyra se si Zoti Kurti i flet gjithmonë qytetarëve të vet, popullit të vet, me zemrën dorë, pa ju fshehur, pa ja fshehur problematikën, pa ja fshehur edhe rreziqet. Po pse ky drafti për shembull veprime të caktuar mund të kenë? Dhe gjithmonë shikoni, ka humbur drafta asociacione për shembull, se Kurti nuk i jep detajet e draftit. A nuk do duhet? Një sekond, asociacioni është një çështje, është një çështje shumë madhore se jo, meqense thatë që qytetarëve ju shkon me zemrën në dorë. Ne them, po pikërisht pra. Po qytetarët, ata qytetarët din fare mirë se çfarë është asociacioni, që nuk është vetëm asociacioni, se ka ca reperkusione të tjera ka brenda, por kjo është një çështje tjetër. Por bolt shikoni që mbas 2 vitesh Zoti Kurti jo vetëm që nuk ka humbur asnjë pikë nga ato që kishte kur fitoi zgjedhjet, por ndoshta edhe janë rritur, që do thotë që gjithë këto betejë, gjithë ky sinqeritet që Zoti Kurti ka ndjekur në raport me betejët e tij, por edhe me qytetarët e Kosovës, kanë treguar që ky njeriu realisht po qëndron për ato që është më e mirë e mundshme e Kosovës. Jo më e mirë e Kosovës, por më e mirë e mundshme, sepse jo çdo gjë varet nga ty aq më tepër, kur si thon integriteti dhe suvereniteti jot akoma menaxhohen me ushtar të KFOR-it dhe me institucionet që menaxhohen nga Euleksi.